Përshëndetje të dashur teleshikues, ne sot jemi së bashku me operatoren turistike Fatjola Gavri, e cila do na njohë më shumë me destinacionet më të preferuara për të pushuar gjatë kësaj periudhe të dimrit. Përshëndetje Fatjola dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit juve për mundësinë. Pyetja e parë që mua më lind është që a bëjmë pushime dimrore shqiptarët? Patjetër, jemi tashmë në sezonin e dimrit, mund të themi që jemi në mesin e sezonit edhe patjetër që pushimet dimrore janë ato që janë më të preferuara. Tani. Cilat janë disa nga destinacionet më të preferuara, si brënda dhe jashtë vëndit? Destinacionet të preferuara mund të përmëndin brënda dhe jashtë vëndit, të cilat mund të preferuajnë brënda vëndit, mund të përmënd qytetin e Korçës, i cili vazhdon të jetë një nga qytetet më të preferuara përsa i përket turizmit tani në dimër. Ndërsa jashtë vëndit jemi pak më të përhapur me destinacione dhe qytetet të ndryshme të Europës, ku mund të përmëndin Pragën, Vienën, Budapestin, të cilat janë qytetet kryesore ku vazhdon dhe është ende në rritje pjesa e turizmit në këtë periudhë, por edhe qytetet të tjera si Roma, Parisi, Amsterdami, të cilat patjetër që preferohen. A kemi destinacione të reja të cilat janë shtuar këtë vit? Destinacione të reja ka që janë shtuar, kjo për shkak edhe të futjes të kompanive ajrore të cilat kanë shtuar linjat direkte. Mund të përmend qytetin e Pragës, i cili këtë vit është futur me një fluturim direkt që ka favorizuar edhe na ka dhënë mundësinë që ta shohim më tepër edhe kemi mundësi më tepër për ta vizituar në krahasim me vitet e kaluara që fluturimet kanë qenë me tranzit. Do të veçoja dhe një destinacion tjetër që ka qenë shumë i preferuar këtë vit, është Laplandi në Finland, sidomos për pushimet dhe për festat e fund vitit, ka pasur shumë kërkes. Cilat janë kostot e këtyre udhëtimeve, pak a shumë sa kushton që ne të udhëtojmë në këtë periudhë të vitit? Pjesa e çmimeve pastaj ndryshon në varësi të destinacionit që përzgjidhet nga klientët. Vendet e rajonit për shembull kanë çmime pak më ekonomike, mund të përmendim këto paketat dy ditore që ne i ofrojmë, të cilat fillojnë nga 55 euro personi edhe rriten në varësi edhe të destinacionit edhe të hotelit ku janë disa opsione që ne ofrojmë për klientët. Kurse jashtë vendit çmimet vjojnë të jenë pak më të larta, në krahasim me vitet e kaluara është inflacioni që ka prekur pak të gjitha fushat edhe patyshim edhe këtë të turizmit. Jashtë vendit paketat mund të përmendim vendet e Europës që mund të fillojnë në paketa individuale nga 150 euro personi, edhe pastaj në varësi të asaj çfarë përzgjedhin klientët që mund të kalojë edhe shifrat 300-400 euro apo destinacione më të veçanta si Laplandi që përmenda pak më përpara që varion në vlera mbi 1000 euro për shkak të largësisë, fluturimeve edhe hoteleve ku bëhet akomodimi. Çfarë përfshin këto paketa? Paketat ndahen në dy lloje, janë paketat turistike të organizuara me guide që kanë të përfshira përveç të akomodimit në hotel, transfertat, shëtitjet me autobus, edhe në varësi të destinacionit kemi vaktet, disa paketa mund t'i gjejmë me mëngjes dhe disa me mëngjes dhe darkë, kurse dreka mbetet opsionale për klientët në mënyrë që ata ta konsumojnë aty ku kanë dëshirë. Kurse paketat individuale shpeshherë i sugjerojmë vetëm me mëngjes, duke qenë se në këtë mënyrë ne i ofrojmë klientëve mundësinë për të konsumuar vaktet e tjera në ambiente të ndryshme ku ata kanë dëshirë. A preferohet udhëtimi me guide? Vazhdojnë të jenë të preferuara për shkak të organizimit të mirë nga agjencia. Është një organizim që përfshin që në detaje, pjesën e transfertave aeroportuale dhe shëtitjeve me autobus në qytetin që klientët përzjedhin. Dhe normalisht edhe prania e një shoqërues si shqiptar i bën ata ta kenë udhëtimin më të thjeshtë. Për të gjitha ato persona të cilët zgjedhin të bëjnë një udhëtim me guide, a ka një diferencë në kosto? Tjetër që ka diferencë, paketat individuale dhe paketat me guide kanë diferencë në çmim për shkak se paketat e guidave përfshin disa komponente të tjerë që në paketat individuale klientët mundohen që t'i organizojnë vetë. Ku mund të përmend pjesën e transportit, patjetër që në momentin që ne marrim një kërkesë për një paketë individuale në çdo vend që klienti interesohet, pikë së pari ka të përfshirë fluturimin dhe akomodimin, ndërsa transporti mbetet një kosto më vete që e shpenzon aty. Kurse në guide të gjenë të përfshirë në çmime dhe
e ka të organizuar prej fillimit. A ka persona të cilët kërkojnë të udhëtojnë në vende të nxehta në këtë periudhë të vitit? Po, mund të përmend këtu Emiratet e Bashkuara Arabe me dy destinacione si Dubai dhe Abu Dhabi, të cilët ne i ofrojmë shpeshherë si kombinim midis njëri tjetrit, duke qenë se fluturimet direkte tashmë me Abu Dhabi i bëjnë paketat edhe me ekonomike. Por nuk mund të lëm mbrapa dhe vendet egzotike si që janë Maldives, Bali, Zanzibar, që tashmë kanë sezonin e vetë dhe preferohen po ashtu nga një pjesë e klientëve. Çfarë duhet të kemi parasysh para se të nisemi për të bërë një udhëtim në një vend jashtë? Cilat janë disa nga këshillat që ju do jepnit? Pjesa e parë është që si fillim të shikojnë periudhën kur duan të udhëtojnë, pjesën e kushteve atmosferike që ofron vendi në mënyrë që të organizojnë veshjet edhe të jenë sa më komod, edhe pastaj mbetet vetëm që ta shijojnë si udhëtim. Para se të bëjmë një udhëtim, pse është e rëndësishme që të konsultohemi paraprakisht me një agjent turistik? Operatori turistik jep një ndihmës shumë të madhe, duke qenë se janë ekspert të fushës edhe njohin pothuajse çdo destinacion. Kjo i bën ata të kenë më tepër informacione dhe për çdo pyetje që mund t'i lindi një pasagjeri që është në udhëtim, patjetër që një agjent turistik do të ishte një ndihmë për ata. Sa kohë para udhëtimit këshillohet që të priten biletat? Ne sugjerojmë të paktën minimumi një muaj përpara, sidomos për paketat individuale të cilat konfirmohen në momentin që klienti vendos të udhëtoj. Një muaj përpara do të ishte ok, përsa i përket rezervimit, por edhe në avans më tepër se 2-3 muaj, kjo përsa i përket paketave dhe tureve individuale. Ndërsa kemi se paketat të tjera të cilat vjojnë të ofrohen gjatë sezonit të verës, që janë rezervime të early booking, që fillojnë që tani dhe kanë mundësi që të marrin çmime shumë ekonomike. Nëse mund të bëjmë një krahasim, cilat janë grup moshat që preferojnë më shumë të udhëtojnë në këtë periudhë të vitit? Grup moshat janë të ndryshme. Kemi duke filluar që nga grup moshat e reja dhe pastaj vijojmë me moshën e 2-3, do më thënë janë të ndryshme, nuk mund të bëjmë një përcaktim, por mënyra se si ata zgjedhin që tjetë organizuar paketa, këtu mund të bëjmë një ndarje të grup moshave, që përgjithsisht moshat e reja, ndoshta? Po, moshat e reja preferojnë më tepër paketat të organizuara në mënyrë individuale, ndërsa grup moshat më të mëdhaja pastaj kërkojnë organizimet në grup që i bëjnë më të lehtësishme. A mund të bëjmë një krahasim ndërmjet grup moshave për sa i përket zgjedhjes së destinacioneve? Po patjetër, mund të bëjmë edhe një krahasim midis kësaj pjese. Grup moshat e reja përgjithsisht e kanë më të lehtë për të arritur edhe destinacionet më të largëta, ndërsa grup moshat pak më të vjetra përpiqen që të prekin këto vendet këtu afër. Cilat janë disa nga vendet që sugjeroni për të vizituar brenda vendit në këtë periudhë të vitit? Brenda Shqipërisë, patjetër padyshim do të sugjeroja Korçën, Shkodrën, Gjirokastrën dhe Beratin, të cilat mbeten qytete turistike dhe me një kulturë shumë të pasur tani brenda Shqipërisë. Kurse nëse do të doja që të veçoja një qytet, do të ishte Korça padyshim edhe Shkodra, të dy qytetet që vinë pak a shumë njëri pas tjetrit, për shkak edhe të afërsisë që kanë me disa nga fshatra turistik. Korça ka afër Tardhën dhe Voskopojën, qytetet shumë të mira turistike, ndërkohë që kemi dhe Shkodrën, e cila ka shumë afër Razmën, që ofron edhe turizëm të bardhë tani në dimër. Cila është rësia e këtij viti për destinacionet brenda vendit? Atëherë, turizmi brenda vendit është zhvilluar shumë këtë vit, në krahasim edhe me vitet e tjera. Do të përmendja disa rësi që kanë ndodhur në fushën e turizmit për sa i përket dy qyteteve të Shqipërisë, Durrësit dhe Vlorës, të cilës shërbimin e hoteleristëve kanë zhvilluar edhe më tej, duke ofruar shërbimin e spa-s brenda hotelit. Gjithashtu do të përmendja edhe një fshat turistik në Bog, i cili ofron një hotel të ri, është hapur vitin e kaluar, në vitin 2023, me facilitete të shumta për klientët që e bën atë të preferuar edhe të përzihet për të kaluar disa pushime dimërore. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Faleminderit juve.